Lagja punëtore vazhdon të ketë probleme me rrugën e amortizuar. Hapi e rrugëve nga ujthjellësi dhe lënia e tyre në gjendje të rënuar duket se vazhdon për të disa të herë. Banorët, sidomos ata të moshuar, shprehen se detyrohen të ecin me kujdes duke qenë se këto rrugë paraqesin rrezik përkohësor dhe makinat. Drejtuesit e mjeteve kanë problem faktin që rrugët janë me gropa dhe her pas here mbushen me çakull duke mos gjetur zgjidhje afatgjatë nga ana institucioneve përkatëse. Se i bëjnë kështu edhe i lënë harrojnë. Përfundoi kanali, vurin shtroi tubacion i mbuluar, të mbyllet të shkoi rehat tjetër. Po kështu janë kudo. Dhe në përlagje edhe në përshatra kështu i bëjnë punën dhe i lënë pastaj. Pse kush do t'i bëj? S'merret vesh. Neve që jemi sakat na këmbët, shpodhishemi me këmbët tona aty pastaj. Bum bijem në shesh. Edhe kështu që ikën jeta, jeta shiq. Prandaj shkon atje bie ujit andaj, ujit këtë, nuk vet kështu. Ka rregulla. Nuk rrinë kështu edhe çakët gurën. Shkon makina hedh një gurt, godet diku në një vend apo andaj këtë. Prandaj nuk e kanë mirë. Mbaroj punën, asfaltoj, rregulloj prapë siç ka qenë. Të zhauri vje poshtë. Uja, shkoja, e ome zi kalem plaka. Në zeshtë, i shkoj të tërgët i ka shkatra, vese i këtu në grip kisha da, kështë. Problem e në, ja ishin, problem, në ka shkojmë në vrasin këmbët burë. Kusht i regulloj, po ku a dy unë, se si regullojnë, dy unë e shkreta, pëse si regullojnë. Ti unë, i lanë, hapën gropat e të ato të ujve, i lanë kushtuja, si si duke në rrugët e gjadete. Mirë ujtë e duam i se katëro, po të ndreki dhe këto. Po i keni? U jo, s'na ka ardhur akoma. Kur të vi për një vit, kur të vi ujit për një vit, problem se edhe makina dhe përkomësor dhe fëmi, shumë problem. Gropa gjithandeja është kjo rrugë, prishur është. Po është problem për makina? Po si është problem, gomat gryen të tëra, amortizatorët të gjitha, ndodhin probleme. Amortizimi rrugëve të brendshme të qytetit vazhdon të jetë shqetësim për lagjet e qytetit Gjirokastër dhe lëvizja detyrimisht është edhe më e vështirë.